Ata që arrestuan Kostandin Gjuvanin e shoqëruan në masat e repta sigurie edhe në ambientet e gjukatës e Tiranës për të njohur me akuzat. Me shikim të egër në drejtim të prokurorit, hyre në salën e gjyqit, i akuzuar për vrasjen e katër fisht. Fillimisht, Gjuvani kundërshtoi avokatin e caktuar nga shteti, duke e kërkuar të mbrohej nga Ardian Leka. Ky i fundit i tha ABC News se nuk është avokati i Gjuvanit dhe nuk është kontaktuar nga familja e tij. Gjyqtarja Angela Bajo, pas mos paraqitjes së avokat Lekës, vazhdoi seancën me avokatin e caktuar kryesisht, Violent Qoniku. Pas konsultimit me avokatin, i akuzuari për vrasje Konstantin Gjuvani dha vetëm generalitetet. Më pas seanca vazhdoi me dyert të mbyllura, ku Gjuvani refuzoi të jap shpjegime për ngjarjen dhe rolin e tij, ndërsa avokati kërkoi të respektohen të drejtat ligjore të klientit të tij, pavarësisht krimit të kryer. Unë i rekomandova si avokat, pasi se nuk ishte i zgjedhur drejt për drejtë nga ai, i rekomandova që në këtë seancë gjyqësore ai të mos jepte asnjë lloj shpjegimi, për të treguar se si ndodhi ngjarja. Për mas në sigurimit, duke qenë se kjo është një çështje që e njohur botërisht, që aty ka ndodhur katër vrasje, dhe unë ja kërkova që gjykata ta vlerësoj ajo kërkesën e prokurorit. Gjykata pasi dëgjoi palët vendosi masën e sigurisë arrest me burg për të dyshuarin Konstantin Gjuvani, familjarët e të cilit nuk ishin prezent në gjykatën e Tiranës. Pas vendimit ndaj Konstantin Gjuvani, gjykata vazhdoi seancën ndaj të dyshuarit Erald Sida, i cili mbrohej nga avokati zgjedhur nga familja e tij, Vladimir Gërmenji. Avokati i pretendoi se Sida ndodhej në vendin e gabuar dhe në momentin e gabuar dhe ka ndihmuar shokun e tij, Arbër Demiraj. Ka vetëm një të vërtetë me akuzën, që soli organi përfaqësuesi i saj, ai është gjendur në kohën dhe vendin e gabuar, po s'ka të bëj fare me akuzat që i bën, atë të moskallëzimit krimit dhe të ushtrimit prostitucionit. Pasi ai në asnjë moment nuk ka parë ngjarje, nuk ka parë autorin e krimit. I vetmi moment është ai që ka ndihmë viktimës, Demiraj. Pra në këto kushte nuk ka pse nuk caktohet një masë sigurimi e tij dhe kërkuar nga akuza. Në këto kushte ne mendojmë që nuk ekziston dyshim i arsyeshëm as për moskallëzimin e krimit, as për ushtrimin e prostitucionit. Edhe dyshuari Sida që akuzohet për prostitucion dhe moskallëzim krimi mbeti në qelim me masën e sigurisë, burg pa afat. Të dy të dyshuarit u shoqëruan më pas drejt ambienteve të paraburgimit.